Vlaznia Borrelli sfida e këthimit e së mërkurës e vlefshme për turin e partë të kupës së Shqipëris do të luat në Reshit rusi. Kë është vendimi marë nga Federata Shqiptare e Futbolit në bashkëpunim e klubin Vlaznia. Zhvendosja nga Loro Borici ka të bëjmë njësje në punimeve për riparimin e tapetit të domtuar, pasi kë stadium do të presë ndeshje deshje që ku që zindë, në Shkodër, barazime me golla në ndeshe në dy avë më parë në stadiumin Liri Balabani e bën optimistra njërin lika për kalimin e këti turi për faktin edhe se vlasnia luan në shtëpi. Êshtë një mundësi për, për të kualifiku, sepse kemi arrit një rezultat për barazim një me një ashtë fushës tonë, nuk kemi qenë për qëndruke kupa, themi, themi drejten, sepse kemi pas vëshësi në hyrën në kampenat, me, me, me vones, me probleme, dhe kemi, për, kemi qenë për qëndruke në kampenat, për të bërë mirë gjirat në kampenat në eshte dhe para. Sigurisht kemi mundësi, do të, të shvidzojmë, shpesojmë që të, të kalëme në sukses. Krasë ansës të sëhënës dheri në përbaljen e të mërkurës me Borelin, Tekniku Liga kanë dispozicion edhe një tjetër sansë që është planifikuar të luhet në Reshit Rusi.